Këto pamje janë realiteti i përditshëm në betejën tokësore në Irak mes trupave qeveritare dhe atyre të ISIS. Forcat irakiane të mbështetura nga milicia dhe rekrutët lokal kanë çliruar qytetin Duluja, 70 km në veri të Bagdadit, që kontrollohen nga militantët e shtetit islamik. Luftimet e ashpra po vazhdojnë në zonë pasi xhihadistët kontrollojnë periferinë e qytetit. Sakaq në kufirin me Sirizë e Turqisë, luftëtarët kurd kanë kërkuar ndihmë për të mbrojtur qytetin strategjik të Kobanit. Pas sulmeve disa ditore me artileri, militantët e ISIS kanë hyrë në periferinë e qytetit sirian në pjesën juglindore. Përparimi i radikalëve në këtë rajon po rrezikon edhe Turqinë. Banorët turq në zonën pranë kufirit janë evakuuar, ndërsa Ankaraja zyrtare vendosi javën që shkoi që të merrte pjesë në koalicionin kundër ISIS që udhëhiqet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës.